Legia e Varshavës fitoi Kupën e Polonisë pasi mposhti nga pika e bardhë dhe penaltive me rezultatin 6-5 kuadrën e Rakov. Për të folur më tepër për këtë sukses, do të zhvillojmë një intervistë me mesfushorin e talentuar Jurgen Çelaka. Jurgen, përshëndetje. Përshëndetje. Urime për fitimin e Kupës së Polonisë, trofeu i parë individual në karrierën tuaj jashtë Shqipërisë. Faleminderit për urimin. Trofeu i parë. Mendoj pas gati 2 viteve këtu, ishte një trofe shumë i rëndësishëm për mu, pavarësisht një sezoni jo shumë të mirë në ana individuale, por mendoj që mënyra se si po mbyllet po shkon në drejtimin më të mirë të mundshëm. Kjo kupë, kjo medalje t'jep edhe më tepër motiv për të karikuar më shumë, për të bërë më mirë në ndeshjet e mbetura edhe në kampionat dhe për të pasur më shumë minuta. Si u përjetua ky sukses? Normalisht, e tjep shtysën e dur, si mu, po ashtu edhe ekipit, se mendoj që të fitosh finalin e kupës me 10 lojtarë për 120 minuta loj, për bat një kundërshtari relativisht të fort, pavarësisht se janë dy ekipet më të forta për mendimin ti në Poloni, Legia Varshava dhe Rakov. Dhe mendoj që ishte një gëzim i dyfisht, edhe për mënyrën se si shkoi ndesha, mendoj se e merituan fitoren, dhe mendoj që të na ndihmoi shumë në këtë ndeshje që kanë mbetur, për çdo lojtar që të marrë minuta dhe të luajmë për të shijuar futbollin, sepse kemi një objektiv tani që të shikojmë të fitojmë të katër ndeshjet dhe pastaj të shikojmë kur do të mbyllim sezonin, çfarë vendi. Jurgen, pyes pak, sa ndikuan tifozët sepse ju pas minutës 6, pas daljes me karton të kuq të mbrojtësit, luajtët me një lojtar më pak, por kishit një mbështetje të jashtëzakonshme nga tifozët e Legjas. Dihet që janë shumë të zjarrt, jo vetëm në Poloni, por edhe në Europë. Po, është vërtet, mbështetja ishte jashtëzakonisht e madhe. Mendoj se do ishte ashtu edhe po në qoftë se ne nuk do merrnim kartonin e kuq në minutën e 6, por ai karton i kuq i motivoi ata edhe ne, duke parë dhe ekipin që ne po luftonin në fushë, ata bën një ndim shumë të madhe, mendoj. Ishin një nga ditët më të mira të tyre, por edhe të ekipit. Dhe mendoj se ishte një shtysë e madhe për gjithë lojtarët në fushën e lojës. Flasim pak për ambientimin tuaj në Poloni, si ka qenë periudha atje për ju, sa ka ndikuar Muçi, ju ka ndihmuar për t'ju ambientuar, ndoshta me gjuhën, ndoshta me klubin, të na zbulosh diçka më tepër. Shiko, pjesa e ambientimit për mua tani ka kaluar, a kupto se unë bëra gati 2 vite këtu, po thuaj se 2 vite, dhe normalisht që në fillimet e mia Muçi më ndihmoi shumë, pasi ai kishte ardhur më përpara meje. Dhe duke ndihmuar më shumë njëri tjetrin, që mos jemi vetëm, ishin fillime të vështira. 6 muajt e parë besoj se ishin ato më të vështira, gjua, ushimi, ndrimi i ambientit, liga më e fortë se Superliga shqiptare, të gjitha këto bëhen bashkë. Por tani mendoj se janë përshtatur shumë mirë, edhe të shikojmë vazhdimin se si do shkojë. Shqipërinë kemi shumë interes të shohim jo vetëm ju, Muçin, por gjithë futbollistët shqiptar, të cilët aktivizohen në liga të ndryshme. Dhe në momentin që Legia ka ndeshje, futemi në flash score dhe për të parë se a luan Çelaka, luan Muçi, çfarë ka dhuruar Çelaka. Dhe ky sezon ka qenë i vështirë në aspektin individual për ju. Shumë pak minuta si zvendësues, tani në ndeshjet e fundit trajneri ju ka dhënë më tepër besim. Po si do ta konsideroje këtë sezon? Çfarë ju ka penalizuar? Shiko, nuk më them se më ka penalizuar diçka. Mendoj se konkurenca në këtë ekip është shumë e madhe dhe trajneri si çdo trajner në fillimet e veta duhet të njohë më shumë lojtarin. Mendoj se tani trajneri më njeh shumë mirë, ka krijuar një besim shumë të madh te unë. Dhe këtë e tregon dhe ndeshja në finale që më futi diku te rreth 35 minuta, një ndeshje shumë e rëndësishme dhe ndeshjen e kaluar po 45 minuta. Dhe mendoj se fillimi ishte vështirë sepse ai nuk më njihte shumë mirë. Dhe mënyra se si unë kam punuar gjithë të kohë e ka bindur trajnerin dhe në momentin që më ka dhënë shansin unë e kam shfrytzuar. Kështu që mendoj kjo ishte arsyeja. Shpesh është komentuar, por edhe në mediat polake, fakti që luan një futbollist me eksperiencë dhe shumë i talentuar si Stlic. Sa ka ndikuar ky fakt që ju të keni më pak minuta te Legia? Shiko, është e vërtet, Legia Varshava është një ekip shumë i madh. Nuk do të thoja që ka ndikuar vetëm një lojtar, që unë mos të luaj. Normalisht ai është një lojtar shumë i rëndësishëm për ekipin, por do të thoja se janë gjithë gjërat bashkë. Mosha e re që unë jam,
Mendoj që vija edhe nga një kampionat tjetër dhe më shumë është pjesa që trajneri nuk më njihte shumë mirë. Tani ai ka krijuar besimin dhe si të shikon, unë po marr minuta, do ta për në mesfush nuk është vetëm një vend, ka dy vende, tre vende edhe shpresoj që të vazhdoj kështu. Nuk është vetëm shpresojmë që të vazhdosh kështu, të kesh performanca të mira dhe të fitosh edhe trofe. Po dua të pyes pak, je vetëm 22 vjeç, si ndikon në aspektin psikologjik fakti që ishe mësuar titular lojtar shumë i rëndësishëm tek Tirana, protagonist në fush, lojtar që marrëdhënie të mirë me mediat, shpesh në intervista dhe ndërkohë gjen veten që luan pak. Si ndikon kjo në aspektin individual? Si e përjeton qëndrimin në stol, ndoshta edhe lënien në tribun? Po, është vërtet, është e vështirë. Por nëse në futboll do ishin vetëm ditë të bukura, atëherë nuk do kishte dash kuptim futbolli, se në momentin që ti kalon një moment të vështirë, dhe ti ringrihesh nga një moment i vështirë, futbolli merr kuptim ndryshe. Edhe mendoj se unë këto vite këtu, 2 vite, po thjesht 2 vite, i kam marrë si leksione të mira dhe të këqija bashkë. Por nga çdo gjë e keqe, mendoj se vjen diçka e mirë dhe unë po e shikoj që rezultati i mirë po vjen tani në fund. Absolutisht. Cili është leksioni më i vyer që ke marrë tek Legia e Varshavës? Si ku je përmirësuar më tepër në aspektin individual, pra diçka që ti e di që duhet punoje më tepër, por tani gjatë sa periudhe ke përmirësuar këtë aspekt? Do të thoja në radhë para është mentaliteti, pjesa e karakterit tënd që forcohet me kalimin e kohës që ti je këtu në vështirësi. Dhe kjo është gjëja që unë kam forcuar më shumë këtu, pjesa e karakterit dhe mentaliteti im. Dhe do të thoja pastaj është dhe pjesa e palestrës, pjesa e ushtrimit individuale. Mendoj që kam bërë progres. Nga 2 vite para se të vija këtu kam bërë progres sepse janë kushtet mira edhe ka shumë profesionalistë për këtë punë. Absolutisht, dua të pyes, cili është personi që ju këshillon më tepër gjatë qëndrimit, jo vetëm tek Legia, po gjatë gjithë karrierës tuaj që ju jep një stimul të veçantë, ju motivon edhe në momentet vështira ju qëndron pranë dhe thotë do ecësh lart. Normalisht që është familja, pe njerëzit kryesorë që të motivojnë në këto momente të vështira. Do të thoya që babai, ai është që më ka ndjekur që i vogël dhe ai është kryesa më e madhe për mua. Dhe pastaj janë gjithë njerëzit e familjes, do të thoja kushërit, njerëzit e afërt, shokët, menaxheri im, do i mbita të gjitha bashkë të japin një shtysë për të ngritur aty ku duhet të jesh. Megjithatë, duhet të jetë një i veçantë, kam përshtypjen, ai që edhe e theksova, babai im e theksova. Që të kanë ndjekur ti di dhe cilësitë, po di dhe ato huqet e tua, me qëra fjale, ke huqe? Ja, nuk kam huqe, jemi çunat mirë. Çunat mirë, ëh, si. Absolutisht je një nga futbollistët i mirë në fush, po edhe jashtë fushave. Ndalim pak tek stërvitja, tek fakti si e kalon kohën e lirë tek Legia. Ne shkojmë te qendra servitore, diku rreth orës 8:30 të mëngjesit, dhe pothuajse se gjysma e ditës na kalon te qendra servitore. Shkojmë në orën 8:30. Edhe jemi atje deri në orën 3 të mazditës dhe pastaj kthehem në shtëpi duke bërë rutinën time, duke dal, duke pirë diçka, ndonjë kafe, duke shikuar ndonjë film ose pak stërvitje veçantë. Mendoj se kjo është rutina ime këtu. Pra shumë stërvitje, shumë morë qëndrim në klub, diçka që duket hera herës edhe si e pa imaginushme për nivelin e superiores, kampionatin tonë, ku shpesher 2-3 orë stërvit, 3 orë janë maksimalisht. Tani, çfarë duhet bëjmë ne më mirë edhe të rinjtë që aspirojnë që shkojnë nivele të tilla, që mos e kenë vështirë rrugtimin e tyre? Shiko, në qofë se do që ti të punosh, ka zgjidhje sa të duash. Nuk është puna që ti dërish vetëm në klub. Ndërsa këtu është diferenza se këtu ti ofron klubit gjitha. Me palestër, me proteina, me gjitha, me ushqimin që i kemi të klubi. Kjo do të thoja që është diferenza. Po dhe në Shqipëri ka shumë profesionist, si që unë edhe kam punuar të Tirana, me profesor Kostën, fizioterapistët Arzen Vot, si janë gjithë profesionista në fushën e vetë, edhe do të vlerësoja shumë. Që ose ato do kishin kushtet, si që janë kushtet tu, mendoj se ato do bënin një dëgjë. Dalim pak tek rrjetet sociale, se sigurisht gjatë kohës lirë edhe duhet i përdorësh, lexon media, fillimisht mediat poljake i lexon? Jo, s'pare lexoj, unë nuk
lexoj mediat shqiptare, jo më që të hap mediat polak. Ti ke qef për deri këto tani. Kur lexoj, por nuk do të them që jam një tip që rri gjithkohon te mediat shqiptare ose te mediat polake. Me rrjetet sociale, Instagrami këto tani që ke kaluar në Poloni, po luan më tepër, ke pasur komplimente, ndonjë mesazh të veçantë, se shpesh ndodh me futbollistët që rasti Gabriel Jesus, kur kaloi tek City, pati ca telefonata të veçanta, nuk e di, mos ka ndodhur diçka e tillë edhe me ju. Ja, ja, nuk ka ndodhur akoma. Ndoshta kur shkoj te Manchester City, do ndodhë edhe unë, por tutje legja akoma. Shpresojmë, po cila është ajo ëndra e madhe që ke në sirtar? Nuk dua të shikoj larg, por momentin dua që të jem një titullar i padiskutueshëm këtu edhe pastaj me kohën do tregohet çdo gjë. Nuk dua të shikoj larg. Flasim pak për edhe ekipin kombëtar, ë ke qenë pjesë e shpresa, lojtar i rëndësishëm në ndritimin e Bushit, megjithatë, tani ka një trajner të ri ekipi kombëtar, Silvinho, si e shikon kombëtaren dhe mendojnë që duke luajtur mirë tek Legia mund të kesh një shans për të qenë pjesë e kujdesinjve? E shikoj kombëtaren që është shumë mirë. Do të thoja i kam parë ndeshjen që luajtën kundër Polonisë, isha në stadium duke ndjekur. Edhe mendoj se ka shumë talent, shumë lojtar me eksperiencë, edhe do t'i vlerësoj të gjithë. Në momentin që unë do të jem titullar këtu, mendoj se atje ka specialistë dur për të përzgjedhur lojtarët, kështu që unë duhet të punoj shumë, të luaj në klubin tim edhe pastaj të mendoj për kombëtaren. Kampionatin shqiptar e ndjek se e di që ke një zemër te Tirana. Normalisht e ndjek, normalisht e ndjek. Kur kam mundësi që të shikoj ndeshjen nëse jam në shtëpi, për herë e shikoj. Jo vetëm Tiranën, por në përgjithësi të gjitha ekipet, por Tirana ka vend veçantë për mua. Si duket gara për titull? Tirana, Partizani është një garë me dy kursi në këtë moment, është edhe derbi përpara. Do doja një prognoz të shkurtër nga ju. Është e vështirë të përcaktosh se kush do dalë kampion. Tirana sigurisht ka avantazhin e pikëve. Mendoj se këto dy neshe të Tiranës janë shumë të rëndësishme. Mos gaboj, luam me Teutën dhe Partizanin pastaj. Po, e qartë. Edhe nëse Tirana të arritë të marrë rezultate pozitive të këto dy ndeshje, mendoj që mund të shpahet kampion. Këto dy ndeshje vendosin kampionatin për mendimin tim. Do janë dy ndeshjet më përcaktuese. Ok, edhe në fund edhe një koment për Muçin. Në fillim ka qenë një futbollist që i pëlqente të shënonte gola, ishte protagonist dhe me ato goditjet e tij kirurgjikale nga larg, të këndet të çuditshme të veçanta që ka marrë shumë komplimenta. Por tani po asiston shumë edhe është një nga futbollistët që ka asistuar më shumë. Çfarë ka ndryshuar lojën e tij? Na zbulon ndonjë sekret të Muçit? Nuk do të thoya se ka ndryshuar diçka, po është pozicioni i tillë që ai po luan pak si sulmuesi i dytë, jo siç ka pas luajtur te Tirana sulmuesi i parë. Dhe kjo është arsyeja pse ai ka shërbyer më shumë asist, por ai ka shënuar edhe gola të bukur siç ti vetë theksove, siç i kemi parë të gjithë, edhe mendoj se puna e mirë që ai ka bërë e ka shpërblyer në këtë sezon. Jurgen Çelaka, ishte e kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj shumë suksese në vazhdim me fanellën e Legjas së Varshavës. Kënaqësi e imja, faleminderit për ftesën dhe shpresoj të shihemi përsëri. Sigurisht, do të jemi sërish dhe të jesh protagonist si në këtë rast.